Banka e Shqipërisë pretendon se ka marrë të gjitha masat për të mbrojtur konsumatorët nga mikrokredit dhe nuk ka lejuar asnjë palishmëri. Ky është reagimi i vetë bankës pas letrës që presidenti Bajram Begaj i ka dërguar kuvendit, ku kërkonte të merreshin masa për të mbrojtur qytetarët, pasi shumë kanë rënë viktima të grabitjes nga mikrokredit. Begaj shkruante se abuzimi nga kompanitë e kredive ka vijuar për një periudhë të gjatë, duke ngritur dyshime se institucionet mbikëqyrëse nuk kanë funksionuar në një kohë kur ata duhet të ishin vënë në alarm. Por këtij pretendimi, banka i është përgjigjur duke thënë se kompanitë kanë qenë të monitoruara, janë marrë masa ndëshkuese deri tek heqja e licencave, madje në reagim listohen edhe masat e marra për të mbrojtur konsumatorët. Të materializuara me vendimarrje të Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë, janë ndërmarrë edhe një sër iniciativash institucionale, të cilat kanë ndikuar drejt për drejt në mbrojtjen e konsumatorit, si kufizimi i masës së penaliteteve të detyruara për të paguar nga kredimarrësit në vonesë në jo më shumë se 30% të shumës totale të detyrimit, apo vendosja e një kufiri të normës maksimale të interesit. Më tepër, përsëri qëndrimin se ankesat e bëra nga qytetarët nuk kanë qenë kompetencë Bankës së Shqipërisë, pasi të gjitha rastet kishin të bënin me vendime gjykate, ku përmbaruesit kishin nisur ekzekutimin. Po ashtu Bega i kërkonte që kuvendi të ndërhynte me nisma ligjore për të shmangur mashtrime të tilla me qytetarët. Për këtë kërkesë, Banka e Shqipërisë thotë se ata kanë nisur të rishikojnë kuadrin rregullativ mbikëqyrës për veprimtarinë e subjekteve financiare jo banka. Për çështjen e mashtrimit të kredive, tashmë është hapur një hetim edhe nga prokuroria. Ndërkohë, ky skandal çoi në vetvrasjen e paltrashajt paraderës së SPAK në dy korrik.